Mes për me zonës e lagjës nëmër 14 të shkozetit, kalon kolektori kryesori shkarkimit të ujreve, i cili nër vite të shmë ka ndërruar destinacion. Êshtë të këthyrë në një kanal të zakon që më ujre është të zeza. Êshtë të sezon me temperatura endet të larta dhe ujret nuk levizin, vetëm kundërmojnë aromë të randë është një tërën ku shdo segment rrugë e prangti kanali duke të plot infekcion, duke bërë të padurushme jetën për këtë lagje. Të gjitha dritarit e banese janë të mbyllëre duke të dhënë ide në një zonë të pabanuar. Para disa ko një vëzhgjim në këtë tërën të ndotur u konstatua se si një piesë e kanalit ishte blokuar nga shishe plastike dhe hedhe inertesh. Ta shmëm bi shtresën e kryuar të shishë plastike ka filluar të mbi bari, ndërsa në një vatër tjetë e ujrë është të ndotura, në një njëjë të këti kanali të kujtohet këneta vjetër e cila nuk e kishtë të këtere në rëndë të sotmen. Një banore prej 18 vitëve këtu dhe që shpreson të ketë ndimë kronika të televizionit Adrianet mi këtë gjendje, thotë se e pastruen par disa kosh dhe në premtuen që të ambullojnë, po të shmë këtu përve shpereve të mbysin dhe mushkonjet. Po, mikrop është, era keqe, miskaja, Malaria ma dhe smune ka. Sa ko ka kjo gjendje këtu? 18 vjetë kam që jetoj këtu. Dhe po kjo ka Po kjo është. Ja, pas trohet, bëhat prapë këshu. Kaqë. Po patët mundësi, në bëni këtë mirë. Se kjo në mungon. As një djetë dhe pas të tia. Për ironi të fatit, rrugë që të shpije në këtë zonë nga shkozeti, ka një emërtim shpresë dhenës, mikë dursake.